Ta prezentoj dhe Artu Adilin, është zëvendës rektori i Korçës. E kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Korça në fakt renditet e parafundit. Artu, përshëndetje. Në vendin e 16227 të fundit lini Akademinë e Studimeve Albanologjike, ju ka shqetësuar kjo lloj renditje apo nuk keni pas pretendime më shumë? Patjetër që kemi një lloj shqetësimi. Jemi në brendësi të problemit. Por, një tjerë, ose më mirë, cila është, cili është kriteri këtyre rankimeve, vetëm nga një faqe webi e universitetit, a është kjo lloj renditje? Jam shumë dakord me parafolsin, që atëheret, në qovë se kemi 100% mundësi për të bërë diçka, atëhera ajde, 30% të mundësive dhe ona të qojemi në marketing. Dhe pjesën tjetër të energjisë, ta lëmë me njansë, më thua se të merremi vetëm për marketing. Jo, ja t'ju a shpjegoj, zotja Dili, të paktën si pas informacioneve zyrtare që janë internet në lidhje me renditjen që bën Webometrics, janë tre kritere kryesore. I pari ka të bëjë me numrin e rrjeteve të jashme, nën rrjeteve që lidhen me faqet e internetit të institucionit. I dyti është numri i citimeve nga 210 autorët më të mirë. I treti ka të bëjë me numrin e punimeve ndër 10% më të cituaret në secilën prej 27 disiplinave të bazës së të dhënave të plota. Kjo thënë në mënyrë teknike, po besoj për ju shumë e thjeshtë ta kuptoni për çfarë kriteresh bëhet fjalë. Si e keni performancën ju në këto të treja? Shqetësimi shkencor. Ai është njëri prej tyre, me që me webin nuk, do me thënë, pashë që nuk ishit pretendime më të mëdha, dhe me sa kuptova, nëse do të gjykojni vetëm nga webin, nuk do të ishte gjykimi drejt. Si e keni kërkimi shkencor? Kërkimi shkencor, ne jemi në një universitet rajonal. Kryesisht kemi degët e mësuesis, fakultetin e buqësis, fakultetin e shkencor. Por, që të flasim drejt. Çfarë mundi kërkosh një pedagogu me 700.000 lekë rrogë? Mundi kërkosh kërkimin shkencor, kërkosh që të botoj në revistat e njohura ku folsi tha që i duhet të paktën 1.000 euro në muaj për kërkimin shkencor. Universiteti i Vlorës ka vendosur që ti mbështes pedagogët, ju ka vënë, po themi, një fond në dispozicion për kërkimin shkencor në vitin e ardhshëm. Ju e bëni dot këtë gjë? Për t'i ndihmuar pedagogët? Jemi duke punuar për këtë proces, por... Jonida, në qofë sa më lejon, falë.